Lá com o Amir para o Douba Tiasto, público. O que não acha de Douba Tiasto? Aí na mexer, está? Do vosso filho. Me vê, está? Se na carmeta da chumba da pá. É da finória. Njerës të shtunën mëngjes, no, shta, mëngjes. Jam në Opal Dent. Unë dhe Greki. Kena me shku për kontrol dhomëve. Kush do më marrë aty dhe mëjna më taku. Që doni në më. Keni mundësinë me na po operej afër. Edhe unë kam shumë qef me ju taku me pa njërës të rje. Zis për presë për ndalë jashtë.